Këshilli i Bashkisë Lezhë miratoi buxhetin e vitit 2019, buxheti i cili parashikon një sër investimesh publike në shërbim të qytetarëve, të parashikuar në çdo njësi administrative. Viti 2019 do të shoqërohet me implementimin e 69 projekteve të Bashkisë Lezhë, ku investimet më të mëdha do të jenë në përmirësimin e infrastrukturës. Brenda pak javësh, Bashkia Lezhë do të nisë punën për sistemimin e lagjeve Beslidhja në Teresa, rrugës Hydajet Lezhë, rrugës Fajkonica, rrugës Qamëria, pranë bordit të kullimit, Princa e Kuvendit, pranë lagjës Gurra, sistemimin e lagjës së spitalit, ndërhyrjen e lagjën Skënderbeg, rikonstruksionin e rrugëve në brendësitë të qytetit e tjerë. Buxheti i vitit 2019 është buxheti i banorëve të Lezhës, ku të ardhurat e bashkisë janë më të larta për shkak të ardhurave nga ndërtimet, të cilat për 3 vite ishin të bllokuara, duke sjell një dëm buxhetit të parashikuar me rreth 9 milion euro, 3 milion euro më pak në vit, përpasoj duke cunguar edhe investimet e parashikuara për 3 vitet e kaluara. Investimet do të prekin çdo njësi administrative, ku është parashikuar sistemimi i qendrave të zonave dhe ndërhyrje në sistemin e kanalizimeve të ujrave të bardha dhe të zeca. Bashkia Lezhë, ashtu si çdo vit tjetër, ka mundësuar uljen e taksave dhe tarifave vendore, duke marrë parasysh edhe situatën ekonomike dhe sociale të banorëve të Bashkisë Lezhë. Me propozim të kryetarit të Bashkisë Lezhë, zotit Fran Frokaj, tarifat dhe taksat vendore janë ulur nga 15 deri në 25%. Buxheti po ashtu ka parashikuar likuidimin e 1 miliard lek borxheve të trashëguara nga ish komunat dhe bashkia përpara reformës territoriale, si dhe nga detyrimet përmbarimore apo shpronësimet. Kryetari i Këshillit të Bashkisë, zoti Gjidoda, tha para këshilltarëve të pranishëm në mbledhje se miratimi i buxhetit të shihet me përpikmëri përpara se të hidhej në votim, votimi i cili pas diskutimeve ka marrë vot unanime. Në buxhetin e Bashkisë Lezhë të këtij viti, një zë të rëndësishëm parashikon investimet në arsim, në shkolla, qerdhe dhe ambiente sportive, ku do të nënshtrohen rikonstruksionit. Turizmi, kultura dhe sporti janë të tjerë sektore që në zërin buxhetor kanë rritje, sa i takon bujqësisë. Vëmendja kryesore do të jetë sërish në kullimin e tokave, ashtu si edhe në 3 vitet e shkuara, puna do të vazhdojë intensivisht në hapjen e plotë të kanaleve kulluese të dyta dhe të treta. Përparësi do të kenë zonat me risk më të lartë përmbytje. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak pati dhe diskutime për ndryshim të disa zërave apo çështje të prioriteteve, të cilat u miratuan.